Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah do të flasim për disa prej frytave të imanit, besimit. Dhe siç e dim gjithë, imani është objektivi kryesor, si dhe qëllimi dhe synimi më madhështor dhe më i lartë, cilën e synon besimtari. Nga se përmes imanit besimtari arrin kënaqësinë e gjithë mëshirshmet. Përmes imanit besimtari shpëton prej zemërimit e hidhrimit të tij. Përmes imanit do të njeriu ngritet në shkallë të larta në xhenet dhe përmirëson veprat e tij. Dhe në përgjithësi, përmes imanit njeriu arrin të fitojë çdo mirësi, çdo hajër në këtë botë dhe në botën tjetër. Si dhe shpëton prej çdo sherrë dhe prej çdo të keqe në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe imani, siç e përshkruan Allahu subhanahu taala në Kur'an, është si një pemë. Që është pemë e bereqetshme, e bekuar, që mirësitë dhe dobitë e saj janë të shumta, të lloj-llojshme. Edhe bereqeti ose bekimi i saj është i madh. Allahu subhanahu taala në surën Ibrahim, në ajetin 24 dhe 25 thotë: "Alam tara kayfa daraba Allahu kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibah." A nuk e ke pa se si Allahu e ka përqas, pra ka krahasu fjalën e mirë me pemën e mirë. Pa fjala mirë, si dihet, si pri komentimit të ajetit, është fjala la ilaha illallah. Qad asluha thabitun wa far'uha fi as-sama. Rrejtë e sajna janë të forta në tokë, kurse degët i ka lart në qiell. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha. Sa të kjo pemë i jep frytet e saj, ose jep më mirë me thonë frutat e saj, në çdo kohë me lejen e Zotit saj. Thot wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Thot Allahu kështu sjell shembull për njerëz, shembull ndryshëm që ata ndalen dhe të mendohen. Pra kjo është një krahasim apo një shembull më i thurë që Allah subhanahu taala sjell për me na shëruar neve se si është imani, dhe po na tregon se imani që është një pemë vërtet e bekuar e bereqetshme, një pemë do thot madhështore. Dhe kjo pemë i ka rrënjë thellë në tokë. Edhe do thot e ka trungun e fortë, edhe degët e saj shkojnë shumë lart në qiell. Pastaj kjo pemë na jep neve vazhdimisht do thot dobi, fryte, rezultate në çdo kohë dhe në çdo vend. Pa fryte të mira, të mrekullueshme, të bukura, të bereqetshme kështu me radhë. Prandaj sa më shumë që njeriu forcohet imani i tij, sa më shumë që i kushton rëndësi dhe kujdeset për imanin e tij, aq më shumë do të vjel prej këtyre frutave. Aq më shumë do të arrijë rezultate të mira, të bukura, të mrekullueshme, edhe të shumëllojta në jetën e tij. Ai që lexon librin e Allahut subhanahu taala e gjen që vërtet pranë shumë vende në Kur'an e sheh se Allahu subhanahu taala ka përmend do thot rezultate dhe fryte të shumta që dalin prej Kur'anit. Madje Ibn al-Qayyim Allahu më shëroft në librin e tij e Dawa Dawa, pra smundja edhe ilaçe, e përmend se i përmend për mbi 100 fryte apo rezultate të mira që dalin prej imanit. Thot wal imani nahwa min 100 faida. Prej imanit dalin për mbi 100 dobi. Edhe Ibn al-Qayyim i përmend disa prej tyre. Edhe përse se në dobi që arrim na si rezultati i imanit ton, e sjellën nga një argument pi Kuranit apo prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për me fol për gjitha këto dobi edhe rezultate fryte të mira që dalin prej imanit, do thotë zgjatet shumë tema. Mirë po ne inshallah do t'i marrim vetëm disa prej tyre që i përmend Ibn al-Qayyim në këtë libër, edhe argumentet që bazohen në to. Për fryteve të imanit padyshim është se ai që është besimtar e arrin miqësinë dhe mbrojtjen e Allahut subhanahu taala. Kjo është një miqësi apo mbrojtje e veçantë. Allah subhanahu taala në surën Yunus në ajetin 62 dhe 63 thotë: "Ela inna awliya Allah la khawfun alehim wa la hum yahzanun." Thotë vënë re vërtet miqtë e Allahut subhanahu taala. Pra ata që janë evlia, miqtë dashur të Allahut, ata nuk kanë arsye që të friksohen apo që të dëshpërohen. Kush janë ata, thot alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata që besuan
edhe duruheshin apo kishin frikë Allahut subhanahu wa taala. Ruheshin prej mëkateve, prej gjërave kështu më radh. Po përmes imanit besimtari arrin që të velajet, po që të velaja, po që të mbrojtje edhe miqësi të veçantë prej Allahut subhanahu wa taala. Kjo është pra si rezultat apo fryt i imanit besimit tonë. Po ashtu mund të më lexoj edhe një ajet tjetër në surën Bakara ku Allah subhanahu wa taala përmend këtë fryt të imanit. Pra më njëherë pas ajetul kursi, Allah subhanahu wa taala thotë Allahu waliyul ladhina amanu. Allah është mbrojtës edhe mik i atyre që kanë besuar. Cili është rezultati i kësaj miqësie apo kësaj mbrojtje? Thotë yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allahu i nxjerr ata prej errësirave në dritë. Kjo vërtet është tonë rezultat apo fryt madhështor. Ku Allah subhanahu wa taala merr në mbrojtje robën e tij besimtar. Pra e merr si dashur të tij të veçantë, si mik të tij. Allah po thot yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. I nxjerr prej errësirave në dritë. Errësirat janë të shumta. Pa Allah subhanahu wa taala i nxjerr prej errësirave të mëkateve në dritën e adhurimeve. Allah subhanahu wa taala i nxjerr prej errësirave të ignorancës në dritën e dijes. Allah subhanahu wa taala i nxjerr prej errësirave të tekave, të pasioneve dhe dëshirave në dritën e pasimit të udhëzimit, edhe përmbajtjes ose kopjes mas shariatit të fesë të Allahut subhanahu wa taala. Pra Allah do të yukhrijuhum min adh-dhulumat, pi përmend shumës. Po errësirat janë të shumta, rrugët e humbjes, devijimet e shkatrimit janë shumë llojta. Mirë, po Allah subhanahu wa taala prej këtyre rrugëve i nxjerr ata, pra me mbrojtjen e tij, me dashurinë e tij që e ka ndaj tyre, Allah subhanahu wa taala i ruan prej tyre. I mbron, kujdeset për ta, edhe i udhëzon apo i drejton në dritën e tij. Po ashtu prej frytave të imanit, që gjithashtu është prej frytave më të shtora të imanit edhe besimit ton, është se besimtari në çdo gjendje, në cilën vërtetet edhe rrotullohet, është në mirësi. Po kalon prej mirësisë, prej hajrit në mirësi tjetër. Pavarësisht a është duke përjetuar gëzime apo hidhrime. Pavarësisht do thotë a është i lumtur apo është duke ballafaquar me ndonjë sprovë. Po pavarësisht është në mirëqenie apo në vështirësi. Në gjitha gjendjet e tij, besimtari rrotullohet edhe vërtetet në hajër, në mirësi. Edhe kjo është gjë e veçantë vetëm për besimtarin. Askush nuk e përjeton këtë. Askush tjetër përveç besimtarit. Kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili thotë në hadithin e saktë, thotë ajaban li amri al-mu'min, është shumë e çuditshme gjendja e besimtarit. Inna amrahu kulluhu khair. Vërtet sa gjendja e tij e gjitha është hajër, mirësi. Wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Edhe kjo thotë nuk i përket askujt tjetër përveç besimtarit. In asabathu sarra shakara fa kana khayran lahu. Nëse thotë atij i vjen një mirë, thotë ai falënderon Allahun dhe kjo është hajër, është mirë, më e mirë për ta. Wa in asabathu darra sabara fa kana khayran lahu. Nëse godet një e keqe, një fatkeqësi, atëherë thotë ai bën durim, edhe kjo është më mirë për ta. Po besimtari në gjitha gjendjet e tij, pavarësisht që tham ajo është në mirëqenie, duke përjetuar do thotë mira, do dhuntit e Allah subhanahu wa taala, duke i gëzuar ato, ton kanë dhurata, mirësi të shumta prej Allahut subhanahu wa taala të lloj-llojshme. Ai do thotë kur t'i vinë këto të mira në veten e tij, e ndjen edhe beson se këto janë do thotë dhunti e pastër prej Allahut subhanahu wa taala. Po nuk ka ai hisën ato, as dikush tjetër. Po mirë, po kanë ardhur prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe pastaj këto të mira dhe këto dhunti i shfrytëzon edhe i përdor në adhurim dhe bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është ajo mirësia që po shkon pejgamberi sa thon për besimtarin. Kur është duke jetuar në të mirë edhe në mirëqenie. A nëse godet ndonjë fatkeqësi, ndonjë smundje, fafri, dëm, çështje që e pikëllon ose e dëshpëron, e kështu me radhë, atëherë ai me gjitha këto ballafaqohet me sabër, me durim. Edhe me duke bërë sabër, duke mbështetur Allah subhanahu wa taala i të kalon ato. Po duke ju bindë dhe duke adhuru Allahun subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa bashiris sabirin", jep lajmin e mirë besimtarëve, durimtarëve. Kush janë ata? Thotë: "Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun."
janë ata që sa që i godet ndonjë fatkeqësi, pavarësisht çfarë është, ata thonë ne jemi të Allahut dhe ai do të kthehemi. Pra jemi të Allahut, rob tin, ai vepron me neve siç dëshiron. Edhe të kaj do të kthehemi. Pra kjo çështje që është mbi takon vetëm besimtarit. Nga se besimtari pra është ai i cili e shtyn besimtarin që gjatë të mirave dhe dhuntive të Allah subhanahu wa taala të jetë mirënjohës falënderues ndaj Allahut, ndaj bamirësit, ndaj dhuruesit këtyre të mirave. Kurse gjatë vështirësive dhe gjatë sprovave të jetë i durueshëm. Po të ketë sabër në kaderën e ka dhënë Allah subhanahu wa taala. Imani është ai i cili do thotë e shtyn besimtarin në këtë mënyrë mu ballafaqu me jetën e tij. Allah subhanahu wa taala thotë surën Taghabun ajetin 11 ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Nuk ka ndonjë sprov fatkeqësi që godet dikon tokë ose ty personalisht veç se thot me lejen me vullnetin e Allahut. Nuk ka ndryshim, s'ka mundësi me ndodh ajo pa dëshiruar ose pa urdhëruar Allah subhanahu wa taala. Po to me yu'min billahi yahdi qalbi. Mirë pa që beson Allahun, Allah ja drejton edhe udhëzon zemrën e tij. Disa prej selefit kanë thonë hiya al-musiba tusibu al-mu'min. Ajeti flet këtu për fatkeqësinë që e godet besimtarin. Fa ya'lamu annaha min 'indillah fa yarda wa yusallim. Thotë edhe din që kjo është prej Allahut, prandaj është i kënaqur me gjendjen e cilën është. Thotë i dorëzohet plotësisht kaderit të Allahut subhanahu wa taala. Pra kush i beson Allahun në këtë mënyrë, Allah ja udhëzon zemrën e tij. Pi frytet dhe rezultatet më shore të imanit është që veprat nuk llogariten sakta, edhe nuk pranohen veç se me iman. Pra imani është ai i cili saktëson veprat tona. Kurse pa iman, sado që veprat janë të shumta, edhe të lloj-llojshme nuk pranohen te Allah subhanahu wa taala. Allah në surën Furqan ajetin 23 wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haban mansura. Sot ne do t'ju qasemi veprat e tyre që kanë bërë. Sado që janë të shumta. Thotë edhe do t'i bëjmë hije plar. Pra në ditën e Kiametit, ata që i kanë bërë këto vepra pa iman. Po ashtu Allah thotë në surën Maide në ajetin e 5, "Wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin." Ai që e mohon imanin, thotë këtë veprat e tina do të zhvlerësohen. Në ditën e Kiametit, në botën tjetër do të jetë për të dështuarve. Prandaj e shohim që Allahu subhanahu wa taala në shumë ajete e kurrëzon imanin që veprat jetë pranuara. Për shembull surën Anbiya në ajetin 94 thotë fa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min. Kush bën vepra të mira duke qenë besimtar. Pra kur sjell Allahu këtë kush duke qenë besimtar. Falal kufran li sa'ihi. Atina nuk do t'i mohohen ose nuk do t'i zhvlerësohen përpjekjet edhe mundi i tij. Fa Allahu do ta shpërblej. Po ashtu thotë në surën Nahl në ajetin 97 man 'amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kush bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar, thotë Allah ne do t'i japim atij jetë të bukur, jetë mrekullueshme. Kjo pra ndërlidhet me ato që tha më lart. Që besimtari gjithmonë jeton jetë mirë, jetë bukur. Pavarësisht a është në sprovë, a është në mirësinë. Allah kështu po premton. Mirë po duke qenë besimtar. Po duke u kujdes për imanin, për besimin tonë, duke mundu me shtu imanin, besimin tonë e kështu më radhë. Po ashtu Allah në surën Isra ajetin 19 thotë: "Wa man arada al-akhirah, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min." Kush do që dëshiron ahiretin, pra synon e ka për qëllim botën tjetër. Edhe përpiqet fort. Po punon shumë për botën tjetër. Po këto Allah ka thonë wa sa'a laha sa'yaha, përpiqet me përpjekjen e saj. Po që i takon më përpjek për botën tjetër. Wa huwa mu'min, duke qenë besimtar, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Thotë këta njerëz përpjekjet e tyre do të falenderohen, pra Allah do t'i shpërblej. Edhe do thotë shembuj të këtij janë shumë në Kur'an. Prandaj veprat tona nuk saksohen, nuk pranohen, nuk llogariten të pastërta, nuk llogariten vepra të mira, të bukura, nuk shtohen shpërblimi i tyre veç se me iman. E si ka mundësi që mos tjetë kështu, përderisa që është thamë imani është, kur e sjellë Allah subhanahu wa taala shembullin e pemës është, do thotë sikur ai pema që ka rrojtë të forta. Po këtë vepra tona që janë rezultat fryt e imanit ton, ndërtohen edhe bazohen me këtë pemë.
Është themel, është bazë i veprave tona. Po ashtu prej veprave, prej fryteve madhështore edhe të bukura të imanit është se imani është streh për besimtarin. Në gjitha gjendjen e tij, besimtari kthehet edhe kërkon streh të imani. Pavarësisht pra që tham, a është duke përjetu ndonjë sprovë, duke ballafaqur ndonjë fatkeqësi, apo është duke përjetu ndonjë gëzim dhe lumturi. Pavarësisht është duke jetu në siguri apo në frikë. Pavarësisht është duke kryer ndonjë adhurim, bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala, apo është duke tentuar me bëni mëkat. Gjithmonë imani është vendi ku besimtari kërkon streh. Prandaj në ndritën e këtij imanit edhe kësaj rruge, këtij shteku besimtari pra ec edhe rrugton edhe shtekton. Pra me ec me udhëzimet edhe ndritimet ose ato rrugë në cilën e udhëzon imani i tij. Për këtë arsye imani llogaritet si udhëzues për besimtarin. Allah subhanahu wa taala çfarë thot? Në surën Yunus në ajetin e 9, thot innal ladhina amanu wa amilu s-salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ata që kanë besuar dhe bëjnë vetë pra të mira, Allah për shkak të imanit tyre i udhëzon ata. Pa i drejton, i udhëzon e kështu me radhë. Pra imani se iman ka udhëzime të shumta, për cilat përfiton besimtari, për cilat përfiton edhe i merr ato, pa që është me merr imani si streh, ku ai kërkon streh edhe mbrojtje. Pa shkon kthehet imani tina edhe ai udhëzon e drejton se si me vepru edhe si me punu, pa në një gjendje të caktuar. Për shembull, për na ushtru kjo më mirë që po themi, që është tham imani është vend strehim për besimtarin gjatë sigurisë dhe frikës. Nëse besimtari është duke jetu në siguri, po është duke jetu në një jetë qetë, të sigurt, atëherë kjo siguri dhe kjo qetësi nuk e shtyn besimtarin që ai të bëhet arrogant, të bëhet mendjemadh, krye lart. Do thotë edhe pitipareve apo veseve të këqija që janë të nënshmuara, edhe do thotë të papranuara në Islam. Mirë po imani i tij e shtyn që gjatë kësaj sigurie, gjatë kësaj qetësie që është duke jetuar, me shtu adhurimin e tij ndaj Allahut subhanahu wa taala, me shtu adhurimin e tij ndaj dhuruesit edhe bamirësit. Po këtë mënyrë ai falënderon Allahun subhanahu wa taala për këtë dhunti kaq të madhe, e që është siguria. Do vetëm ata që e kanë humb këtë dhunti, këtë mirësi, po që është siguria dhe qetësia, e din se çfarë vlerë të madhe ka kjo dhunti Allah subhanahu wa taala. Do thonë ne të tjerë që nuk kemi duke u ballafaqur me frikë, e kështu me radhë, ndoshta nuk ja dim vlerën siç duhet kështu. Prandaj Allahu subhanahu wa taala, siç e dim surën Quraysh ka thotë fel ya'budu rabb hadha al-bayt. Le ta adhurojnë Zotin e kësaj shtëpie, pra çabës. Kur ja përmend Allahu subhanahu wa taala si arsye pse ata duhet me adhuru Allahun subhanahu wa taala, Zotin e çabës thotë alladhi at'amahum min ju', është ai i cili i ushqej edhe ja u largoi urin. Wa amanahum min khawf, edhe i siguroi prej frikës. Për ju dha siguria u largoi frikën. Pa do ta dim që siguria e vendit është dhuntia e madhe prej Allahut subhanahu wa taala që na detyron neve edhe na obligon me falendëru Allahun subhanahu wa taala. Me falendëru shumë Allahun subhanahu wa taala. E kjo falendërim bëhet ose kjo mirënjohje ndaj Allahut subhanahu wa taala bëhet duke i shtuar adhurimet tona. Pa duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala i cili na ka dhënë këtë mirësi dhe këtë dhunti kaq të madhe. Po ashtu, nëse dikush është duke jetu në një gjendje të frikës, të pasigurisë apo të vështirësisë, prapë i kthehet edhe kërkon strehë të imani, të besimit të tij. Pra besimtari përmes imanit pra e arrin sigurinë, qetësinë edhe e largon frikën. Allah subhanahu wa taala thot në surën Nur në ajetin 55: "Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim." Atë Allah ju ka premtuar atyre të cilët kanë besu edhe bëjnë vepra të mira që do t'i bëjmë këmbës në tokë, ashtu siç i ka bërë ata që ishin para tyre.
wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Edhe Allahu do t'ja forsoj fenë e tyre, që Allah është i kënaqur me atë fe, pra fenë islame. Wa li yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Dhe frikën cilën e duke përjetu Allah do t'ja shndroj, do t'ja zaventësoj me siguri. Pastaj më herë pas sajnë Allah thot ja abuduneni la yushrikuna bi shay'a. Kështu sa ata do të më adhurojnë mua dhe mos më shërshojnë askën në adhurim. Pra besimtari pavarësisht është në frikë apo në siguri, po ai kthehet imanit, edhe kërkon sret e besimit tina. Pastaj imani tina e udhëzon, e drejton se si me vepru. Pra që në çdo gjendje imani tina e detyron apo ashtyn që të kthehet Allahu subhanahu wa taala. Do të kthehet me kthem të vërtet, sinqert, do me përgjërim, me lutje, me adhurim, edhe duke besuar që do thotë siguria edhe frika është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Pa Allah është ai i cili jep sigurinë, Allah subhanahu wa taala është ai i cili largon frikën. Po këto janë në dorën e Allahut, nga se i gjithë sundimi është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. I gjithë sundimi takon i përket Allahut. Kujt don Allah subhanahu wa taala jep, edhe kujt don Allah subhanahu wa taala ja merr. Prandaj besimtari, pra imani i tij është shtyn që me kërku prej Allahut subhanahu wa taala, po më kthy taj me kthim të sinqert, me kërku streh që Allahu më dhon siguri dhe më largu do thot frikën. Prandaj patjetër Allah subhanahu wa taala kur besimtari kthehet Allahut sinqerisht edhe me të vërtet, Allah do t'ia lehtësojë atij dyert e hajrit. Do t'ia lehtësojë Allah subhanahu wa taala atë që dëshiron, pra do t'ia mundsoj me realizu sigurinë. Për nga e pratë, për nga nuk e pratë besimtari. Po ashtu, kur besimtari është në gjendjen e adhurimit apo të mëkatit, prap kthehet te imani, edhe kërkon streh, pra gjen streh te imani i tij, edhe imani pastaj përmes udhëzimeve të tij e drejton aty ku duhet. Për shembull, nëse besimtarit Allah subhanahu wa taala i ka dhënë sukses me kryen adhurim të caktuar, për shembull me agjëru, apo me fal namaz nafile, apo me lezu Kur'an, apo me bë dhikr Allah subhanahu wa taala, apo do thot vepra tjera ndryshme të bamirësisë dhe devotshmërisë. Për gjitha këto vepra imani i tij e beson që mos me shiku veten e tij në tash me shikim të vetpëlqimit. Po mos të duket vetja e tij që ai ka arritur me bë diçka të madhe. Sa ai ka bërë shumë vepra të mira, po bën shumë adhurime kështu më radh. Mos me shiku veten e tij nga kë me këtë vështrim apo nga kë vështrim. Mirë, po do të ta di që gjitha këto vepra të që është duke i kry janë mirësi e pastër prej Allahut subhanahu. Pa Allahu është ai i cili të ka dhënë sukses deri këtu. Allah është ai i cili të ka udhëzuar. Sigur mos është ndihma, mirësia dhe dhuntia e Allahut subhanahu wa taala, atë ty nuk do të lehtësohesh në këto adhurime. Ti nuk do të mund të veproje këto adhurime dhe këto vepra të mira, siç po shohim që shumë prej njerëzve nuk i veprojnë ato. Allah subhanahu wa taala përmend këto në shumë ajete, në surën Nur, në ajetin 21 thotë: "Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada." Sikur mos ishte mëshira prej Allahut dhe mirësia prej tij, atëherë askush prej juve nuk do të pastrohej. Kur kur askush prej juve, po nëse Allah na lën neve me mbështet vetes tonë, atëherë kur nuk ka mundësi që ne të pastrohemi. Mirë po thotë, walakin Allah yuzakki man yasha. Mirë po Allah e pastron atë që dëshiron. Për njerëzve, atë që dëshiron Allah e pastron. Pra e pastron shpirtin e tij, zemrën e tij, e pastaj do thotë udhëzon drejt adhurimeve edhe largimit prej mëkateve. Po ashtu në surën Disa, në ajetin 49, Allah thotë belillahu yuzakki man yasha. Përkundrazi, Allah e pastron atë që dëshiron. Në surën Hujurat, në ajetin 7 dhe 8, Allah e përmend këtë mirësi ndaj besimtarëve. Thot walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Mirë po thotë Allahu ishte ai që e bëri imanin dashur në zemrat e juve. Prandaj thotë wa zayyanahu fi qulubikum, edhe zbukuroi e stolisi imanin në zemrat e juve. Wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Edhe bëri të urryer për juve kufrin, mosbesimin, shturjen edhe mëkatet. Ulaika humur rashidun, thot këta janë të udhëzuarit të vërtetë. Mirë, po çfarë thot fadlun min Allahi wa ni'ma. Kjo është mirësi dhe dhunti prej Allahut. Është mirësi prej Allahut. Po kështu do ta pranojmë këtë mirësi ose
Me këtë sy do të shikojmë adhurimet dhe veprat tona të mira që jemi. Wallahu alimun hakim, thotë Allah është i gjithdijshëm edhe i urtë. Pra gjithë mirësia e gjithë dhuntia i takon Allah subhanahu wa taala dhe kthehet te ai. Pa Allah subhanahu wa taala është i vetmi që është el-man, do të dhuruesi, el-mun'im, bamirsi, el-mutafaddil, që na jep neve mirësi të shumta. Pra kështu besimtari kush duke kryer adhurime të caktuara, imani i tij e udhëzon se si duhet, me çfarë syne duhet të shikoj këto adhurime. Pa le ta di që kjo është çështë mirësi dhe dhunti prej Allahut subhanahu wa taala. Prandaj edhe pejgamberi sa bashku me sahabët kur kanë qenë duke shku duke qenë handekun në betejën e Ahzabit që quhet, o kur kanë ardhur këtë grupet ju bë aleancë kundër muslimanëve, duke qenë handekun kanë recituar dhe ka thonë laula Allahu yahmukallah ma htadayna wala sumna wala salina. Sikur mos të ishte Allah, as nuk do të udhëzoheshim, as nuk do të faleshim, as nuk do të agjeron. Pejgamberi sa më ka thonë këto. Me sahabët, me shokët e tij. Prandaj në çdo adhurim që ne e kryjm, do ta kujtojmë këtë gjë. Do ta ndjejmë me zemrën tonë këtë, të jemi të bindur, këtë kuptojmë këtë domethënie. Që mos sikur mos të ishte dhuntia dhe mirësia Allah subhanahu wa taala, ti nuk do të kesh, nuk do të mundsh ose nuk do të kesh mundësi me kry këtë adhurim. E këtë bindje ndaj Allahut. Prandaj e falënderon Allahun subhanahu wa taala, e bën hamd që Allah ta ka mundsu me kry këtë adhurim. Po ashtu besimtari do të në këtë rast ose në këtë gjendje do të më shikojë edhe me një shikim tjetër. Ajo është që sado që ne përpiqemi, sado që ne mundohemi, sado që ne stërmundohemi, edhe kryejm vepra të shumta, adhurime të shumta, prapë jemi të mangët në raport me hakun edhe drejtën e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, pas shumë adhurimeve madhështore që i kryejn besimtari është ligjësuar që me kërku falje prej Allahut. Për shembull, mas namazit është sunet me thonë 3 herë astaghfirullah. Dietarët kur e kanë përmendur ursinë e kësaj ka thonë kë istighfar ti përmison ty ose ti mbush ato bashkëllëshet që i ke pas gjatë namazit, mangësit, defektet e kështu me radhë. Prandaj kjo është prapi udhëzimeve të imanit që si na udhëzon neve si besimtar kur ne jemi në adhurim ndaj Allahut. Po gjithashtu imani na udhëzon edhe kur jemi përballë me mëkate. Po kur nefsi jon, i cili do të është i prirur shumë për me vepru të këqija, na nxit neve, lviz në drejtim dhe na nxit që me ron mëkat prej mëkateve ndryshme ose do thot pi gjinave, atër imani i besimtarit është ai i cili udhëzon që pra të frenohet. Edhe ja kujton që ti je në pikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala. Allah është duke të pa ty. Prandaj ki frikë Allahut subhanahu wa taala. Imani është ai i cili do thot të kthen ty te Allahu subhanahu wa taala dhe ta kujton ty që je Allah është duke shikuar ty në këtë rast. Edhe kjo pastaj e shtyn besimtarin që me pas turp prej Allahut subhanahu wa taala. Çish ka ardhur në athar istahyu min Allah haqqa al-haya. Keni turp prej Allahut subhanahu wa taala ashtu çish e meriton. Po duke di që Allah është duke të pa ty që je duke bë këtë mëkat. Nëse dikush vërtet e meriton që të kemi turp prej tij, atëherë patjetër është Allahu subhanahu wa taala. Po kështu imani ju na shtyn neve që pas frikë pastaj prej dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Po përveç që kur na kujton imani jon që ne jemi në mbikëqyrjen e Allahut, Allah duke na shikuar edhe pas turp prej Allahut, po ashtu na shtyn që edhe pas frikë prej dënimit të Allahut, pra me shikuar në pasojat e rënda që i ka ky mëkat ose këtu gjunohe që i bën. Pas pari që e zemron Allahun subhanahu wa taala, mëkati. Po shkakton zemrimin e Allahut subhanahu wa taala, do thot krijuesit të këtij universi, po madhështorit. Po imani jon është ai i cili na kujton neve edhe na udhëzon që të arrijmë pra me kuptuar dhe me perceptuar që kjo kënaqësi e shkurt e këtij mëkati që e bajnë ana është kënaqësi, do thot që kalon shpejt. Edhe shumë shpejt do të përfundoj mirë, po pasoja mbesin pasoja të rënda. Pas ti mëkati mbesin, do thot
dëme që do të dëmtojnë ty në këtë botë dhe në botën tjetër. Shumëta, pasojat rana fatale, këtë botë ose në botën tjetër. Prandaj imani jonë është, ose imani besimtarit është ai i cili e shlyn ato që me kujtu rrezikshmërinë e mëkatit dhe gjunahet. Po sa i madh është mëkati, edhe pse ndoshta në sytë tonë është i vogël, mirë po kur e krahason me kënd pi bën, kuj pi bën mëkat atëra llogaritet si i madh. Prandaj kështu pra nefsi jonë ndalet, frenohet, edhe e pengon pro veten tonë që mos mi hi atij mëkati. Kjo vërtet është prijuzime madhështore që i përfiton besimtari për imanit tina. Prandaj është që për shembull shumë kjo padyshim është do thotë e praneshme të këtë besimtarët që gjatë jetës tina ai befasohet edhe ballafaqohet me shumë prej rrugëve të cilat e shpinë në humbje. Rrugëve do të thotë që e shpinë në devijim. Patjetër besimtari gjatë rrugtimit i për te Allah subhanahu wa taala ka u ballafaquar me këto gjëra. Edhe ka mundësi nga një herë sheh që ai për pak sa nuk i ka hyrë asaj rruge. Për pak sa nuk ka hyrë në rrugën e devijimit edhe të humbjes. Mirë po ka qenë imani i tij në shkak, do thotë që kë është kthyer ka kërkuar strehit ai që do thotë e ka rujt, pra me lejen e Allahut subhanahu wa taala, kuptohet me mirësinë dhe lejen e Allahut subhanahu wa taala, ka qenë imani i tij në shkak që do thot me udhëzu ata dhe me rujt mos me hyj asaj rrugë devimit ose asaj rrugë shkatrimit. Pra kështu besimtari në gjitha gjendjet e tij, në gjitha çështjet e tij kërkon streh ose gjen streh te imani i tij. Që është parë se është duke përjetu fatkeqësi ose sprov ose duke përjetu lumturi dhe gëzim ose gjatë bindjeve, mëkateve, gjatë sigurisë, frikës e kështu me radhë. Në gjitha gjendjet, në gjitha rrethonat e tij imani i tij është ai i cili udhëzon, pasi imani ka hidayat, pra ka udhëzime të shumta, për të cilave përfiton besimtari. Qysh po ma jetën më lart, Allah thotë yahdihim rabbuhum bi imanihim. Allahu i udhëzon besimtar për shkak të imanit të tyre. Për shkak të imanit të tyre. Pra imani ka udhëzime të shumta, shumë llojta madhështore, për me cilave udhëzohet besimtari në jetën e tij. Për fryteve tjera që mundum i përmend këtu të imanit është se njeriu nuk ka mundësi me hyrë në xhenet pa iman. Se që dim, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hajjatul wada, do në hajjën lëmë të mirës, i ka dërguar një numër të sahabeve që me shpall ose me përhap në mesin e njerëzve që len yadkhul al-jannata illa nafsun mu'mina. Xhenet nuk do të hyjë përveç besimtarit. Pra nuk ka mundësi me hyrë në xhenetin e kënaqësisë, as me fitu kënaqësinë e Zotit madhështor, përveç se me iman, duke i përmbajt imanit, edhe duke u kap mas imanit. Allah subhanahu wa taala thot në surën Tobe në ajetin 72: "Wa'ada Allahu lil mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha." Allah i ka premtuar besimtarëve dhe besimtareve xhenete, kopshte në për cilat rrjedhin lume, ku do t'jenë për herë, po do të qëndrojnë pa mbarim. Wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn, edhe pallate të bukura të mrekullueshme në xhenetet e Adenit. Mirë po thot wa ridwanun min Allahi akbar. Mirë po thot kënaqësia prej Allah subhanahu wa taala është më e madhe se gjitha këto kënaqësi, se gjitha këto të mira që Allah i ka premtuar. Kënaqësia që do ta arrijnë besimtarët në xhenet është ekber, është më e madhe se sa gjitha këto të mira që i ka përgatitur Allah subhanahu wa taala për besimtarët në xhenet. Andaj thot dhalika huwa al-fawzu al-azim, e kjo është fitoria e madhe. Allah subhanahu wa taala po i premton besimtarëve, ata që kanë iman, që do të fitojnë xhenete, kopshtet e neimit, po të kënaqësisë, lumturisë, edhe do ta fitojnë atë që është shpërblimi më i madh për kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Edhe do të kenë, do thot, pallate të larta, bukura të mrekullueshme në këto xhenet. Allah subhanahu wa taala në Kur'an e përmend, siç e dimë në shumë vende, që hyrja në xhenet është rezultati i imanit. Thot innal ladhina amanu wa amilu s-salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Në surën Kaf në ajetin 7, vërtet ata që kanë besuar, kanë bërë vepra të mira, atër xhenetet e Firdausit do të jenë banesa për ta, po vend banimit ku do të banojnë ata. Edhe do thot ajetet që flasin
për këtë temë janë shumëta. Po ashtu për i dobive të imanit është se njeriu nuk ka mundësi më shpëtu prej zjarrit të xhenemit edhe prej zemrimit të Allah subhanahu taala vetëm me iman. Nëse imani jonë është i plot, pa kur të vdesim, atë rinjallemi, pa kemi vdek me iman të plot, atër imani jonë do të jetë shkak që mos me hy fare në xhenet, në xhenem, në zjarr xhenem. Pa fare mos me premtu zjarrin e xhenem. A nëse imani ka qenë i mangt, do thotë i dobët, për shkak të gjunohave, mëkateve, kështu me radhë, nuk na fal Allah subhanahu taala, megjithatë imani do të jetë shkak që mos me qëndru për herë në zjarr të xhenemit. Ashtu është më lart, pra dobit edhe frytet, rezultatet e mira dhe dobishme që përfitohen prej imanit janë të shumta e të lloj-llojshme. Mirë, po ne i përmendëm vetëm disa, do thotë që janë prej më të rëndësishme ose do thotë më të mira. Ai që dëshiron do thotë më shumë me ditë për rezultatet e imanit edhe frytet e tij, është një libër i Sheikh Abdulrahman ibn Nasir al-Sa'di, Allahu mëshiroft, e cila ka titullin Tawdihu al-Bayan li shajarati al-Iman, sqarimi edhe shpjegimi i degëve të imanit. Nuk e di edhe për këtë libër shqip, mirë, por vërtet është libër madhështor që i përmend edhe do thotë i sqaron me argumente gjitha ose shumicën e fryteve të imanit që u përmend në tekst. Edhe në fund e lutim Allahun subhanahu taala që na stolisë dhe na zbukuroj me stolisën e imanit, edhe të na bëj të udhëzuar edhe udhëzues, edhe të përmirësoj gjitha çështjet tona, edhe mos na lejoj Allah subhanahu taala që ne të mbështetemi vetes tonë. Qoftë do thotë edhe për një shikim apo lëvizje të syrit, na fal neve prindërat tanë, muslimanët dhe muslimanet, besimtarët edhe besimtaret, ata që janë gjallë, ata që janë vdekur, edhe e lutim Allahun subhanahu taala që të na mundsoj, pra që gjatë jetës tonë të arrijmë të bëjmë vepra të mira, adhurime të shumta, edhe që Allah subhanahu taala të jetë i kënaqur me neve. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi